Quindi ci sono questi miei amici allo TV, una mamza. E sono la ricrima nel video theater, vi spazio ai miei video, ma sono il mio subscribe channel per mi buo piese Maps Family. Follow mi saram Hamza PTCP, Hamza Underline Maps TV. E le cucce con Facebook ne tappa forse un like, Hamza Underline Maps and Don TV. E le scocchino mi buo sot. A chi noi danza, bene? Edhe kena hi ranket game 2, shpresoj për me fitu që këtë loj. Po këtë vish 5 kill sa mi bo në boldan. Edhe dhe se ka shti në server. Ok, dhe sa ta shti e në server Shimi. Ok, ma pësëllën e ma më fun në shti e në loj. Edhe ta shonë e kujna, ok. Po. Dhe më përqenë oku. A hej ka. Më më sek. O, su heka kjo! Jo, be kjo që sheke të haur ta! E heka, e heka, e heka haur ta! Shit, të morë vishë me haur ta! Mosaj e zetë që kjo shpia mode! Po na, du me venet bashkë, po dalë! Okej, e të une, a ki ka lash? Une kam një që brunë dhe në masi, kare. Une kam një thomson dhe një famas. Une kam një thomson dhe disa rite. Une kam një thomson dhe disa rite. Ja. Po s'ka rejtë një qënë plus. E s'ni bërë aki. Ku? Qeqëtë, adër. U vejzi të që soj bërë, ma pësëm, ale. E po në, e po ku e po në pin? A ti me e po ga? Kan. Ta ka lasti. Po dhe o me ta po në me pin, e more. Po s'ka pnu, aaa, të një shpi, të një shpi e ku u dhe dhe? Ha? Po? Qa ti, i kish do pluma. Po ti më zdasht edhe pluma me ti dhemi. Qek, shë nëmza? Nëmza. Okej, mës, po tu të këshirë ti ka me hu, po vejs. A është përna të që kjo shpja? Në drejt. Që ti kja alti e pruma për alti? Që e të gjallë me kur hi në unë? Që edhe këtu kja alti edhe pruma për alti? A ma alti unë nuk lujt atë shpesh? Unë ma alti... A di ku shkisha ka dash? Po? A të kishin ka dash i nuk shë ma alti, gërë? A të shëllë ta? Ok, ndro me. Më ndi me lujt me këtë ma mirë. E më forin. E mura një më for. Ma mi zi. Në shpihet. Hin, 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 hin. Oh, qëfar skini. Une, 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 pa ide. Aj, unë e pancirë s'ku në gjejtë. A di me lujt me zida? Pa, më në shfarë se të dhja. O, mutë! E, ta dropa në zidë. Në me pluma. Të vejta me zida, a di me lujt. A, të më fëtëso kërinë. A kia? E, gjejë më dikon. Qa gjejta? Gjejta pancirë. Unë s'vujta me mëhur. Se e kam full qa unë tërë. Se e borë edhe një pancet qita? Po dhe unë e mora. Shëra, shamushe. Tik, një faset. Edhe unë e mora pancet. Hej! Unë e me qita unë. Hej, të nëjtë unë e poshtë.
Hühnermane. Ku jedi? No, vamore. O, që që dhe gjitha dhe gjëzim. O, su higa. E dikush ma gjë e gjokin dikush? Pra? O. E qiti që shto gjokin? Ku je, ku je, ku je? A të rëmi dikusha? Jo, e të posht. E dikush ma asi, kur të më mërë kërë shumë? Pra? E vishë e qiti shpër dhiti në dhe e moshme me ta. A, shumë do, a të një. Lem që tash mu, mos i merti kejt. Që se s'ki nevoj për najsen, lema mu. O, për t'lumë a kam nevoj. Ama s'kam qantë. Mu mdu t'ni qantë e një kacik. O, i bona 172 të bërë. Une i kam të stenon me M4 edhe 102 me thomson. O, të kjo, të kjo bërëm. Shumë t'gani i kam 24. As me t'kiti s'mi mor, ec, drop në zitë. Nime, smumë shë. Që, qita në jasë i plumë, asaj në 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 të. Oke. Në të qita, asaj në krejtë. Po më sa hekejtë. Oke, në rethina. Rezida, babo. Në rethina, s'ka nevoj më gutë. Ama... Rezida, babo. A të rezida, sa me të kita i më shë? Sa? Po, të në më shëtë. O, me t'kida, e jarë pluma, një qëndë, urgentisht. Op. Shit, falë një bërë family, se dur pa hiri. Dura me drup një shkata valë dhe më zinë. E gjujta një bume. Shka bam bardhë. Slesha, slesha, të shka i vritë. Kuj? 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 Hej, e cëtu, e cëtu tëune. E cëtu tëune, ma shpejt. Shka? Në lajtë. Në që në nëvejt, unë në musha. Unë e jo. Ama nuk o kjo si në Fortnite. Qështë? Ikë! Se? Se? Ha? Se? Qështë pëse? Se në gjyda buma, se pove. Po smitra. Një më smitra. Në smitra. Etë në zeta, edo. Ha? Et. O, nimi, stop, stop. Nimi. O, bella, bella. Et. O, yes. Gjeta helmet. Et, sajte po ku ta këm botak, et. Shka po në mëre? Pse? Ajde po ku ka? E mora pet. Ajde het. Po në zdi mi përdore dhe et në jëm gat. Kur ki zdi të halta. Oke. A po isto më kjer? Oke. Op, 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 op. Ik, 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 ik. Sëmë të e po. A mos me e et. A me mund edhe po hi që shpejt.
Futja. O, më shpejt, o budal. Hik, për që tu hik, thërja. Hik e pi danger, hik e pi danger. Me të kida 4 i kam, ti? Ok, a pëjtë në rethëna. Jam të një të gjujtë. Esta e shpia drejtë, të këshirë. Esta ke e modja. Ta e kejri, po është di shkak, shkako. Shko të kikiri, hec për mu, hec. Hec për mu. A gjejnë kuja. Ha? Uvej, ma shpej se njëri këm po të shtu. Jo këm po për këm një. Ha, ke i mas që saj. Hajde, hec. Hec në i natë shtu, hec në i natë shtu, hec. Shamore. Aki pluma arë e arë. Vështë... 86. Sa më dë amë. Jo për SMG e arë. Shko të do? Ha? Po. Oh, gjujta pa hiri, hen shpej mre. Unë s'kam për vejtë, jo vejtë. Ha? Ta të tre, hen shpej. E të qke shpija, e cët. E të shkesh pja dhe i sa të njësit. O, anë i të të shka të gjujtë? E të një të të një shpja ka i. A së të me di. Të të një duaj. E poshë. O, lom do këtë këmë donë. Qaj, hëtë. Kadal. O, a po shkaj. Ha? Paska pa shok. Ju kam i shoki. O, zona. Hec. Puta direkt shne. Kse. Op. Ku janë? O vejz. Hajde banzit. Futja, hajt. Kik. Kik. Kesh, gjizi. Cëllën ven, shpresojnë top vejz. Mund lakja të mytë. Okej, okay, top 5, që dykit sa e paske i bëha, bravo. Top 5, është shumë e mirë. Shumë mirë, në top 5. Aja, përmime. Okej, okay, mësë family, ma me me e shumë ka përqit qëko video. Mësë hanon me bo like, share, subscribe. Dullim top 5, kjo është shumë mirë, se unë jam në përvezi, është ma prosë unë. A normal, vëqë betë s'ki se shka me bo. Ma me e shumë ka përqit qëko video, mësë hanon me bo. Like,